هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Allah në falenderoj nga I fali dhe ndihmë kërkoj dëshmoj se nuk I takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut. Dhe se Muhamedi dëshiroi dhe I dërguari I Tij, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që I përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Ligjëratën e parë kur filluam rreth temës shoku I mirë dhe shoku I keq, folëm mbi shkam përgjithësi, një pasqyrë të përgjithshme për sa I përket vlerës shoqërisë dhe për sa I përket dobive shokut të mirë dhe dëmit shokut të keq. Pastaj ligjëratën e kaluar folëm për shokun e keq dhe dëmin e tij dhe po ashtu rreziku prej tij. E sonte me lenin Allahut si përfundim do flasmi për shokun e mirë, dobit prej tij dhe rëndësia e tij. Allah Azza wa Jall në Kur'an pejgamberit Allahut Azza wa Jall I zbriti disa ajete për sa I përket shoqërisë ose atyre që e pasonin pejgamberin Allahut Azza wa Jall. Shkaku se pasanikt ose ata që ishin do thot paria e idhujtarëve kërkonin nga pejgamberi Allahut Azza wa Jall që t'i largojnë ata që ishin më të dobët dhe që ishin fukara. Allah Azza wa Jall I thot pejgamberit Allahut Azza wa Jall wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ta ban sabër Muhammed, qëndro me ata të cilët I lutin Allahut Azza wa Jall mëngjes dhe mbrëmje. Do thotë që Allah Azza wa Jall ja bëri me dije pejgamberit Allahut se këta janë më të vlefshëm se sa ata të cilët thonë që braktisi këta të cilët janë dobët dhe janë fukara që ne të pasojmë ty. Ky lloj mashtrimi që donin që t'ja banin pejgamberit Allahut Azza wa Jall, normal që pejgamberi Allahut nuk pranoi. Kjo ka qenë tradita dhe idhujtarëve më herët tek pejgamberët e Allahut Azza wa Jall. E pejgamberi Allahut Azza wa Jall folte me ta, debatonte me ta, I thirrten fen Allahut Azza wa Jall. Mirë po ata prej kushteve që I kishin ishte që ne do të pasojmë ty, mirë po ti largoj këta. E Allah Azza wa Jall I thot pejgamberit Allahut ban sabër Muhammed. Do thotë që qëndrimi me ata ndoshta ti tek ai nuk ke interes. Ta I cila është pasanik interes jot mundet që të jetë ai shkak I cili rri me ta. Mirë po te fukaraja s'ke interes. E cili është interesi me ta është dashuria për Allah. E në këtë rast dush me bë durim. Allah thot wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ta bën sabër qëndro me ata të cilët I lutën Allahut mëngjes dhe mbrëmje. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya, edhe mos I shmang syt nga ata tek të tjerat të cilët I dojnë stolit edhe e dojnë dunjon. Wala tuti' man aghfalna qalban dhikrina wattaba hawa wa kana amruhu furuta. Dhe po ashtu Allah I thot mos I dëgjo, mos ju bend atyre të cilët zemrat e tyre ne I kemi bërë shkujdesura nga të përmendurit tim, nga të përmendurit Allahut, dhe ata e pasojnë epshin e tyre dhe dëshirat e tyre, dhe po ashtu ata I shkelin çdo kufi në veprimet e tyre. Po ashtu Allah më një jetë të thot wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, thot mos I dëbo ata të cilët I luten Allahut mëngjes edhe mbrëmje, yuridune wajha, e duan ftyrën e Allahut Azza wa Jall. Ma aleke min hisabi min shay wa ma min hisabika alayhi min shay. Thot ti nuk ke përgjes për ta, edhe ata nuk kanë përgjegjësi ose nuk janë përgjes për ty, fatatruduhum fatakuna min adh-dhalimin. Nëse ti do bon ata, atëherë ti do të jesh keqbërës. Sa'd ibn Abi Waqqas thotë që ky ajet ka zbrit për mua. Thotë se kur pejgamberi Allahut Azza wa Jall shkuam me ta, ishim 6 veta që të flase me idhujtarët, unë isha dhe ishte poshtu, thot edhe Abdullah ibn Mesudi, dhe poshtu ka qenë Bilal dhe disa tjerë, thot kur na pa neve I avëndun kush pejgamberit Allahut. I than ose do bëj këta, ose do thot ne nuk do të pasojmë. Edhe kështu që Allah Azza wa Jall do thot ja zbriti këto ajete pejgamberit Allahut, edhe pejgamberi Allahut normalisht që nuk pranoi. Sepse normalisht e dim gjithë, edhe e cekam do thot kur Hirakli e pyeti Ebu Sufjanin se e pasojnë dobtit apo pasanik, thanë që e pasojnë të dobtit. Do thot kjo ka qenë tradita e pejgamberëve të Allahut. Do thot popujt që zakonisht I kanë pasu për shak se jo që ata do thot kanë pas nevojë, kanë pas diçka për pejgamberët e Allahut. Se pejgamberi Allahut nuk I ka dhënë pasuri. Po ka qenë çështja që ata e kanë kuptuar mirë pejgamberin e Allahut dhe cilësitë e tij. Kurse pasanik zakonisht janë paraqit me një mbej, janë paraqit kryelart. E kryelartësia e tyre dhe menjëmallësia e tyre ka qenë shkak që
ata mos i pasojnë pejgamberit e Allahut shkaku që frikën e kanë pas në palcën e zemrave të tyre se do t'ju shkojë pasuri, do t'ju humbe pushteti dhe pozita. Njëjtën gjë siç e ceka ka qenë tek pejgambert e marrshëm, rast i tillë Allahu e cek për Nuhin alayhis salam, ku i thanë e nu'minu leke wa tabaka al-ardhalun, thot ne a dëshirojmë që të pasojmë ty unu, ndërkohë ata që të pasojnë ty janë do thot më të ultit, janë më të dobtit. Qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun, thot unë nuk kam dije para ata që e veprojnë. In hisabuhum ila ala rabbi law tashurun, thot llogaria për ta do të jetë vetëm se tek Zoti im, thot a nuk e kuptoni, wa ma ana bi taridil mu'minin, thot unë besimtarët nuk i largoj, nuk i dëboj prej meje. In ana illa nadhiru mubin, dhe unë jam vetëm se një paralajmërues i qartë. Do thot që Nuhi alayhis salam qartë ja bëri me dia, parizët vet, do thot edhe popullit vet që unë besimtarët nuk i largoj. Pavarësisht asaj që ata janë më dopt, mirë po unë nuk e largoj edhe vetëm se njëri nga ata më pason. Allah azza wa jalla qërtoi pejgamberin e Allahut azza wa jall kur ai u vrejt edhe ja ktheu shpinën Abdullah ibn Ummi Mektum, personi i cili ka qenë me peshë me vlerë, ka qenë i verbër, shkon tek pejgamberi i Allahut që ta udhëzoi për diçka. Pejgamberi i Allahut në atë momente ka qenë duke fol me idhujtar për çështjen e Islamit. Edhe normalisht në atë periudhë do thot pejgamberi i Allahut ka qenë debat, kanë qenë do thot çështje të rëndësishme, dhe pejgamberi i Allahut kur ardha Abdullah ibn Ummi Mektumi, kur ardhi që kërkoi prej tij diçka, pejgamberi i Allahut nuk i kushtoi rëndësi shumë, për shkak se i dha përparësi atyre shkaku që t'i thirrën në Islam. Duke menduar që çështja e Abdullah ibn Mektumi normalisht është më me pak vlerë karshi atyre. Mirë po Allah subhanahu wa taala e qortoi në këtë rast. Dhe Allah i tha abese wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Tha u vrejnë do thot për pejgamberin e Allahut, edhe ktheu shpinën do thot atij i cili erdhi dhe ishte i verbër. E do thot ky qortim që e bëri pejgamberi i Allahut, ja bëri qartë me dije pejgamberit të Allahut, do thot që duhet që t'i kushtohej rëndësi atyre të cilat e dojnë rrugën e Allahut dhe e pasojnë rrugën e Allahut. Prandaj Allah subhanahu wa taala thot wattabi sabila man anaba ilayya, thot ndiqe rrugën e atij që drejtohet tek unë me devotshmëri. Do thot që unë e ceka që për me ndejt me persona tillë, kur nuk ka interes, ajo e cila të bashkohen vetëm se dashuria për Allahun azza wa jall. Diçka që nuk bashkon interes nuk ka, fitim nuk ka, ajo e cila të bashkon kush është dashuria për Allah. Nëse nuk ka dashuri për Allah, ti s'rrik. Sepse s'ke kuni fal interesi prej tij. Masi nuk ka interes, atëherë pse me ndejt? Mirë po kur ka interes për Allah, ty nuk të intereson pasuria, pozita, të intereson vepra e tij, shoqëria e tij, të intereson dija e tij, të intereson devotshmëria e tij, të intereson shoqërimi i tij. Thjesht. E Bureira thot që një njeri, kemi dëgjuar këtë hadith shpesh, që pejgamberi Allahu do thot e përmend për një njeri i cili ka qenë periudhat e mërshme. Njëri besimtar shkon ta vizitojë vllaun e tij musliman për Allah, pa kur një çfarë interesi. Ndërkohë Allahu ja dërgon një sprov, një melek i cili vjen pamjen e njeriut. Ne kemi cek që melekt prej cilësive të melekëve dhe mundësive të tij, Allahu subhanahu wa taala ka mundsuar që të transformohen në pamjet e njerëzve. Dhe vjen pamjen e njeriut i del përpara dhe i thot ku po shkon? Thot po shkoj që ta vizitoj një vllaun tim musliman për Allah. Thot a ke ndonjë interes prej atij, diçka të ka bën që ti po shkon ta vizitosh, më kthy atij? Thot jo. Thot po unë thot e dua për Allahun azza wa jall. E i thot meleku atëre, thot unë jam i dërguar e Allahut dhe Allah më ka dërguar me thonë që Allah don ty ashtu siç ti e do vëllaun tën musliman. Po ashtu e Bureira thot me një ditë tjetër që pejgamberi Allahut azza wa jall ka thënë që Allahu ka për me thonë ditën e Kiametit ku janë ata që janë dash për hir të madhërisë time. Ku janë ata që janë dash për hir të madhërisë time, sot në këtë ditë që unë ti marr ti futi në hijen e arshit tim ku nuk ka hije tjetër përveç se hijes sime. Po ashtu me hadith tjetër thot pejgamberi Allahut azza wa jall që 7 veta Allahu do t'i fusë në hijen e arshit të Allahut. Ne kemi thënë dhe kemi fol kur kemi fol për këtë temë, janë do thot më gjerësisht, e kemi thënë se një ndër ata është ata që duhen për hir të Allahut azza wa jall. Po ashtu me hadith tjetër thot pejgamberi Allahut. Thot që 3 gjëra nëse gjenden tek besimtarë, nëse nuk gjenden ose 3 cilësi tek kush gjenden, ai vetëm se e ka shiju ëmbëlsinë e imanit. Cilësia e parë është që Allahu dhe pejgamberi i tij janë më dashur para se çdo gjë tjetër. Cilësia e dytë është që ta duajë personi muslimani tjetrin vetëm se për hir të Allahut. Dhe cilësia e tretë është që ta urrejë që të kthehet në kufër ashtu siç e urren
do thot cilësia e tretë është që ta urrejë që të kthehet në kufër. Këto tre cilësi kush i ka do thot në zemrën e tij vetëm se e ka shiju ëmbëlsinë e imanit. Anas ibn Malik thot që isha me pejgamberin Allah në xhami dhe pasi që dola prej xhamisë ishim unë ai e takuam një njerëz dhe e pyeti pejgamberin Allah, i tha ja Rasulullah, kur do të ndodhe kiameti? Kjo është një pyetje e cila shpesh parashtrohet. Kjo pyetje është parashtrohet qysh herët dhe parashtrohet edhe sot. Prej atëherë kanë kaluar 1400 vite. Do thotë që kjo ka për më parashtrohet edhe ende, edhe më vonë. Mirë po tash është pyetja ka për më ndodhe, ai do të ndodhe, kur nuk e dimi. Sepse çështja e kohës kur do të ndodhe kiameti është si është gajb. Mirë po ajo neve që duhet që të na interesojë është se ne a jemi përgatitur realisht për atë ditë apo jo. Kjo duhet që të brenga jonë. Mos jetë brenga jonë ne tan ditën tash të merremi me çështjet e ditës kiametit dhe tan ditën të merremi me çështjet e shenjave, a janë paraqit as janë paraqit, dhe a jemi tash afër apo nuk jemi tash afër, sepse shpesh po ndodh që njerëzit gabojnë, kanë gabu ulemat. Nëse ti i merr i shef ulemat e mëdhenj, do thotë që kanë fol mas vdekjes pejgamberit Allah, do thotë prej gjeneratave të para, diku shekullin e 4-5 ose 3-4-5 në atë periudhë, kur kanë fol ke për me fol, do thotë sipas atyre kiameti ka për me ndodh, ka pas për me ndodh në atë periudhën e tyre. Do thotë që çështja e shenjave nuk është thjesht vetëm se njihen. Çështja që ato të kuptojnë, dallohen, edhe pastaj do thotë gjykohet se a jemi afër apo jo. Sidoqoftë pejgamberi Allah ta jep një metodologji të asaj që ti ta kuptosh se çka dush për me vepru. Se në këtë rast kur e pyeti ky person dhe i tha, ja Rasulullah, kur do të ndodhe kiameti? I tha pejgamberi Allah, ti çfarë ke përgatit? Çfarë ke përgatit? I tha ja Rasulullah, unë nuk kam as namaz, as nuk kam agjerim, as nuk kam sadaka, qëllimi është nafile. Se për ato detyruese nuk diskutohet. Do thotë unë i kam kryer ato detyrimet e mia, mirë po nafile nuk kam shumë. Mirë po thotë unë e du Allahun edhe pejgamberin e tij. E pejgamberi Allahut i thotë që ti do të qesh me atë që e do. Ditën e kiametit do thotë do të ringjallesh me atë që e do. E Enesi thotë që nuk ka gëzim më të madh pas gëzimit të Islamit që na erdhi se sa kjo ditë për neve, kur e dëgjuam pejgamberin Allah duke i thënë kështu, sepse unë e dua Allahun dhe e dua pejgamberin e tij dhe e dua Ebu Bekrin dhe Omerin dhe shpresoj që të jem me ata ditën e kiametit, edhe pse nuk kanë vepruar me veprat e tyre. Do thotë që sipas këtij hadithi, pejgamberi Allah qartë ja bëri me dije që ti kur e do dikën, ti do të qesh me atë ditën e kiametit, do të ringjallesh me atë. E Enesi thotë unë e du Allahun dhe e du pejgamberin Allah dhe Ebu Bekrin dhe Omerin. Edhe pse unë nuk kam vepruar vepra sikur se ata, mirë po shkaku i dashurisime që e kam për ta shpresoj që Allah të më ringjallë ditën e kiametit së bashku me ta. Ebu Muslim el-Khawalani thotë që erdha në xhami tek banorët e Dimeshkut, do thotë në Sham, thotë kur e pash një rreth, do thotë kanë qenë rreth, kanë pas mësim. Edhe i pyeta se kush është një iri që e pyesnin ata, i thanë që ky person është Muadh ibn Xhebeli. E kur mora vesh është Muadh ibn Xhebeli, thotë u mundova që të rri afër ti, si do ti do qof, thotë në fillim nuk pati mundësi, pastaj do të erdhi herën tjetër derisa u afru, edhe i tha Muadh ibn Xhebeli, i tha unë du për Allah. E i tha Muadh ibn Xhebeli u afru, i tha çka thove? Tha unë du tha ty për Allah. E i tha Muadh ibn Xhebeli, i tha kështu. Tha ti thove se ndo për Allah, thot e kam dëgju pejgamberin Allahut duke thënë që ata që duhen për hir të Allahut do qenë në mimbera që do qenë nga nuri, nga drita, dhe ata do qenë në hijen e arshit të Allahut atë ditë ku nuk ka hije përveç hijes tjetër. Thot Ebu Muslim el-Khawalani thot kur dola prej xhamis edhe prej Muadh ibn Xhebeli, thot kur dola thot prej aty, thot e takova Ubad ibn Samit edhe ja përmenda këtë hadith Muadh ibn Xhebelit, edhe ai më tha që e kam dëgjuar pejgamberin e Allahut duke thënë, duke transmetuar prej Allahut, do thotë që është hadith kusi, thotë që Allahu ja ka detyruar vetësime që Allahu do t'i fusë në xhenet, ose Allahu e ka detyruar, do thotë, dashurinë e tij për ata që duhen për Allahun. Allahu ja ka detyruar vetës, ose Allahu i do ata që japin njëri me tjetrin. Do thot nëse duhen për Allahun, Allahu do thot u jep dashurinë e tyre, dhe po ashtu atyre që japin në mes veti, dhe po ashtu e meritojnë dashurinë e Allahut ata që vizitohen për hir të Allahut, dhe po ashtu ata që duhen për hir të Allahut do të qenë thot në mimbera, nga drita, në
hijen e arshit ku nuk ka hije tjetër përveç se hija e Allahut azza wajal. Me një ditë tjetër Muadh ibn Xhebeli thot që e kanë dëgjuar pejgamberin Allah duke thënë që Allah azza wajal ka thënë që ata që duhen për hir timin, për hir të madhërës time, do të qenë në minbera nga drita dhe atë ditë do që u kenë atyre lakmi pejgambert dhe dëshmor. Do thot ata që duhen do qenë do thot vende të tilla ku do që marrin lakmi pejgambert e Allahut dhe poshtu do thot edhe dëshmor. Do thot që kjo pozitë është pozitë e rëndë, nuk është pozitë e lehtë. Do thot që dashuria për Allahun nuk qenë ka e lehtë, qenë ka do thot e rëndë. Kurse ndeja me ata që janë të hajrit, që janë të mirë, që janë shoqëri do thotë e mirë, normalisht që i le gjurmat e veta dhe poshtë i ka dobit e veta. Një nga ato dobi dhe nga ato gjurmë që i le ndeja me njerëzit e mirë dhe devotshëm është që ndeja të tyre, ndeja me ta, mund që të bie shkak që t'ju falet ose që t'ju falen gjunat atyre. Me një hadith ka al-Qudsi, hadith që transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, thotë që Allahu subhanahu ka melek të cilat hecin nëpër tokë, janë melek posaçëm, hecin nëpër tokë dhe ato kërkojnë vende ku përmendet Allahu subhanahu. E ato vende ku përmendet Allahu subhanahu, kur i dëgjojnë ato ndalen. Ndalen në atë vend edhe ulen bashkë me ta. Pasi që ulen në ato vende i lishojnë do thot flatrat e tyre, dhe pasi që i lishojnë flatrat e tyre, ata e mbushin në mes tyre dhe në mes qiellit do thot atë hapësirë. Dhe pasi që e mbushin do thot rrin ashtu derisa ata ndahen prej mezhlisi, edhe pasi që ndahen prej mezhlisi, ata hipin lart, fluturojnë, do të hipin lart edhe nisen shkojnë në qiell. Edhe Allahu i pyet ata, edhe pse Allahu e di më së miri, edhe e di gjendjen e tyre, por Allahu i pyet dhe ju thot, prej ku po vini? Melekët i thonë, o Zot, ne po vimi prej disa robërve tu, të cilët janë në tokë, dhe ata të dhe ata të lavdëronin, dhe ata të madhuronin, dhe ata banin tehlil, do të thonin la ilaha illallah, dhe poshtu ata të falënderonin dhe prej teje kërkonin. E Allahu i pyeti dhe ju tha atyre se ata çfarë kërkonin prej me, i thonë melekët, o Zot, ata e kërkonin xhenetin tan. E i thot Allahu, ata e kanë po xhenetin tim? Ju thonë melekët, jo o Zot, ata nuk e kanë pa. E thot Allahu, po sikur ta kishin pas pa xhenetin tim. E pastaj pyet Allahu dhe i thot, ose melekët i thonë, o Zot, ata kërkojnë mbrojtje, do thot prej teje, kërkojnë mbrojtje tek ti. E i thot, melekët i thonë, prej çkajt ata kërkojnë, çfarë mbrojtje kërkojnë prej me? I thonë, o Zot, ata kërkojnë mbrojtje nga zjarmi i xhenemit. E Allahu i pyet dhe i thot, melekëve thot, a e kanë po ata zjarmin e xhenemit? I thonë, jo Zot, se kanë po sikur ta kishin pas po zjarmin e xhenemit. Melekët i thonë, o Zot, ata kërkojnë falje prej teje. E i thot Allahu subhanahu thot, une thot ua kam fal atyre. Dhe poshtu ua kam dhënë gjithë atë që e kërkojnë dhe do t'i ruaj, do t'i mbroj nga ajo që kanë frikë ata. E i thonë melekët, o Zot, ka ardhur njëri i cili nuk e ka pas një jetë për ders, se ka pas një jetë që të vije të rrije me një vend i cili është vend ku përmendet Allahu, ose për Kur'an, pavarësisht. Thot edhe ai ka ardhur ashtu ul me ta. E Allahu thot që edhe ati unë ja kam fal. Dhe çdo popull, ose Allahu thot, ata janë një popull që kush ulet me ta nuk do të pikëllohet asesi. Do thot qëllimi është që çdo njeri i cili ka qenë aty, çdo njeri do t'i falet gjunohi i tij. E do thot që kur shoqëria qenë ka e mirë, atëherë me lejen e Allahut pas ka mundësi që edhe gjunohu i njeriu të falet. E ky hadith është hadith i cili stimulon që kur ashim pyetja çdo vend ku përmendet Allahu xhel ti t'jesh aty. Sepse mos prezenca jote do thotë që ti hum shumë, askush nuk hum përveç teje. E do thotë që nuk jepet përparësi dëshirave, tekeve, epsheve. Kur ashim pyetje do thotë vendi ku përmendet Allahu xhel dhe ku mësohet feja e tij dhe ku lexohet libri i tij. Ajo që përfiton tjetër ai personi i cili rri me shoqëri të mire, në veçantë nëse janë ata dietar, dhe do thotë xhairit edhe ditshëm edhe njohin fenë e Allahut, është ata ja mësojnë fenë e Allahut dhe i japin dije. Kurse ata të cilët e përmendin Allahun dhe janë asket, ata do t'ja mësojnë ibadetin dhe përmendjen e Allahut azza wa jall. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e vllazëroi në mes Selmanit edhe Ebu Derdas. Do thotë i bëri që të qenë vëllezër për Allah, pse ishin në atë aspekt do thotë qëllimi i vllazërimit, ata kanë qenë vëllezër për Allahun azza wa jall. Pejgamberi Allahu do thotë i vllazëroi dhe Selmani një ditë prej ditës, një natë prej natëve shkoi ta vizitoi vllahun e tij Ebu Derdan. Ebu Derda
Njihesh për asketizmin e tij, edhe shkoi e takoi Ummu Derda. Ummu Derda kur e pa do të gjendjen e saj, peshën e saj modeste, i tha do të thotë se çka është çështja e jote kështu, i tha vllau jot, tha nuk ka dëshirë për gjërat e dunjos. E tha ku është Ebu Derda? Pastaj hyri pasi që i mrena, thotë Ebu Derda i bëri ushqim Selmanit. Dhe pasi që i bëri ushqim Selmanit, i dha për me ngrën, mirë po vetë nuk ngrëni. E i tha Selmani, tha pse nuk pulesh me mu? Tha jam agjërushëm. Atëherë i tha Selmani, i tha jo, tha leje ose ha me mu bashkë. Do thotë do të hajmë bashkë. Pastaj i tha kuron natën për me flet, u ngrit Ebu Derda që të falet, i tha Selmani, i tha ktheu. Bile nërshta shtatin tanë. U kthira. Pas një kohë u ngrit prap. Selmani prap i tha ktheu, birë edhe fli. Pasi që u ngrit pjesën e tretë të natës, pjesën e fundit, atëherë u ngritën ata dy edhe Selmani u ngrit edhe u falën. Edhe pastaj në mëngjesin e asaj nate, do thotë sabah, kur u ngritën për me fal sabahun, i tha Selmani, i tha që ti ke hak ndaj Zotit tënd, dhe ke hak ndaj vetës tënde, dhe ke hak ndaj familjes tënde, jepja hakun secilit që e meriton që ta marrë hakun e vet. Dhe erdhi tek pejgamberi Allah dhe e lajmëroi për këtë dhe tha që e ka thënë të vërtetën dhe drejtën Selman el Farisi. Do thotë që njeriu duhet që ta kupton, do thonë kësi raste, çështja e parë që ai ka hak ndaj Zotit të tij. Mirë po ka hak edhe ndaj familjes së tij dhe ka hak ndaj vetës së tij. Mirë po, ajo këtë rashë trasona që shoku i mirë e mëson shokun e vet për fenë Allah dhe mëson dispozitat e fesë Allahut azza wa jall. Musa alayhis salam u përkujdes tepër që takohet me Hidrin. Hidri, takimi me Hidrin ka qenë një rast i cili i ka ndodhur Musa alayhis salam periudhën e vet. Sepse erdhi një njeri pasi që Musa alayhis salam ishte do thotë në mesin e Ben Israelve, e pyeti Musa alayhis salam dhe i tha: a ka njeri më të mençur ose kush është njeriu më i mençur në këtë periudhë? A ka njeri i cili është më i mençur në këtë periudhë? Atëherë i tha Musa alayhis salam, tha që njeriu më i mençur tha është, ose njeri më i mençur jam unë. Shkaku do thotë Musa alayhis salam nuk e ka thonë këtë prej me një mallësisë. Shkaku do i kësaj përgjigje që ka qenë prej Musa alayhis salam ka qenë do thotë çështja që Musa alayhis salam ka qenë pejgamber i madh. Dhe ka qenë pejgamber me një popull të madh. Dhe pejgamber si ky do thotë nuk ka pas. Dhe ka qenë do thotë njeri që Allah subhanahu ka veçuar dhe e ka dallu. E normalisht që kjo kishte për me qenë do thotë përgjigja e Musa alayhis salam. Mirë po, Allah subhanahu ja bën me dije e qorton me një aspekt, e edukon që kur pyesën ndokush se kush është më i dituri, kur mos thush për veten tënde që jam më i dituri. Sepse çdo herë ka dikush i cili është më i ditur se sa ti. E në këtë rast Allah ja bëri me dije Musa që ekziston një njeri i cili është më i ditur se ti. E takimi me tash në atë vend ku ti, nëse nisesh e merr udhën, edhe me vete e merr peshkun në atë vend ku ke për me humb peshkun, ktheu në atë vend sepse në atë vend do të jetë ai person dhe do të takohesh me ta. Edhe kështu ndodhe, e mori Yusha ibn Nun, edhe unë nisën me vete e mor një peshk, vendin ku e hupi do thot peshkun, në atë vend do thot, u kthi dhe e gjeti do thot Khidrin, edhe u taku me ta, dhe Khidri Allah do thot një mësim të madh, keni suratul Kaf, udhimin e tij me Khidrin. Sidoqoftë, ajo që na intereson do të është për kujdesja e Musa alayhis salam që të marrë dije do thot nga një person, nga një shok që ka qenë me të vërtet i xharit dhe i dobishëm. Shoku i mirë për ty lutet edhe kërkon falje tek Allahu subhanahu. Abbad ibn Abdillah transmeton prej Aishë thotë që pejgamberi Allahut azza wa jalla ishte pas ngritha natën që të falë namaz natën, shtëpinë time, thotë për Aishë thotë. Kurse shtëpia e Aishës, dhoma e Aishës ka qenë ngjitur me xhamin e pejgamberit Allahut azza wa jalla. E thotë e dëgjoi pejgamberi Allahut Abbadin duke u falë natën në xhami. Dhe kur e dëgjoi leximin e tij, tha Aishë, a është ky zëri i Abbadit? Tha po ja Rasulullah, tha Allahu e mëshirov, tha Abbadin. Do thotë që shoku i mirë lutet për ty, shoku i keq nuk lutet për ty, sepse ai nuk ka kohë për më lut. E shoku i mirë, prej cilësive dhe ndejes me ta, është që lutet për ty dhe kërkon falje për ty. Shoku i mirë e rikujton shokun e tij me Allahun azza wa jall. Do thotë në vazhdimsi e i rikujton atij Allahun dhe në vazhdimsi i mëson fenë Allahut. Qëllimi nuk është që ai e bën dietar, jo, qëllimi është thjesht rikujtim, mësim, atë që e di, atë që e ka mësu, atë që e ka dëgju. Ta kujton Allahun, kur e shef që ti e gabim ta kujton, kur e shef që ti e nis rrugë gabume ai të mëson, kur e shef që ti ke nevojë për diçka ai të drejton, edhe të mëson, edhe as krojot. E do thotë që shoku i mirë është i tillë. Prandaj do thotë ti e shef rastin e Abu Bekr Sidikut kur ka qenë me pejgamberin Allahut, në atë shpellën kur kanë hyrë, do thotë kanë ikë prej Kurejshve, i ka thonë Abu Bekri është frigu kur e ka po gjendjen ashtu, sepse vetëm se të kishin pas shikuar po shkon
tyre kishin për me pa pejgamberin e Allahut, edhe Ebu Bekrin, edhe u mërzit Ebu Bekri, u mërzit shkaku i pejgamberit e Allahut, që mos i ndodhe diçka, mirë po atëra Allah Zogjel do thot, zbriti ajeti ku thot la tahzan inna Allah ma'na, tha mos u mërzit sepse Allahu është me ne. E do thot që kur e pa kështu, pejgamberi Allahut i tha o Ebu Bekr, çfarë mendon ti pasi që ne jemi dy, kush është i treti me ne? Është do thot Allah Zogjel. Po ashtu Musa alayhis salam, kur shokët e vet ju than Musa alayhis salam, i than që po na mbrin Firauni me ushtrin, se s'patën më rrugë ka dalë. Erdhën tek deti atëre i tha, inna le mudrakun, than nazunën. Tash kemi problem, atëre Musa ju tha, kale kella inne ma'i rabbi se edin, tha, jo kurse si, tha sepse Zoti im tha është me mu, ai mua do të më udhëzon, do thot, ka pas shoqëri e cila ka qenë shoqëri, do thot, shoqëri do thot që ja kujtojnë Allahun Azza. E neve na kemi nevojë shumë për një shoqëri tillë, që në vazhdimsi na kujtojnë Allahun. Jo do të thotë që na kujtojnë çështjet e dunjos, edhe çështjet që ndërlidhen me interese edhe me çështje jetesës, ato janë pjesë jetës, mirë po jo mos janë vazhdueshme. Sepse ai shok i tillë, rikujtimi i vazhdueshëm i tillë, atëherë është problematik për zemrat e tona. Sepse kur nuk ka kujtim atëherë zemra ngurcohet, edhe mëkati bëhet shumë normal. Kurse kur kujtohet Allahu zemra zbutet, edhe atëherë gjërat do të shihen më ndryshe. Omeri kur ishte emir i muslimanëve, prisi i muslimanëve, ata që i zgjete për konsultant, për ta këshillojnë si këshilltar, ishin ata që e bartnin librin Allah, do qëllimi është për hafezat e Kuranit. Sepse ata e mësonin dhe ja rekujtonin dhe po ashtu ja komentonin dhe ja qartësonin do thot kuptimet e asaj që ata e këshillonin. Ibn Abbasi thot që erdhi Ujejne ibn Hisan tek gjali i vllavit të vet El Harb ibn Kajs. Ky ka qenë El Harb ibn Kajs, ka qenë këshilltar tek Omeri, pse ka qenë i ri, Omeri ka pas këshilltar do të mas vjetër dhe më të ri. Edhe kanë këshilluar Omerin radhiyallahu anhu. Edhe thotë erdhi tek i biri i vllajt vet me qëllim që të hyje tek kush tek Omeri. Edhe i thot biri i vllajtem, tha mundsoma që të hyj tek Omeri edhe ta pyes diçka. Shkoi e kërkoi Omerin edhe i tha Omeri pranoi. Kur hyri brenda, i tha o Ibn Khattab, tha pasha Allahun, tha ti tha nuk po na jep tha pasuri drejt. Ti po na ban sullum. Dhe ti plus asaj tha nuk po gjykon me drejtësi. Omeri o zemru. Kur o zemru Omeri, në këtë rast, paramendot i tash zemrimin e Omerit, sepse ka një shpifje. Ky person ka qenë i keq, i padrejt. Edhe kur e po El Harb ibn Kajs, që Omeri u zemru, atëre çfarë i tha? Tha o emir i muslimanëve, tha Allahu i tha pejgamberit të tij, khudhil afwa wa'mur bil urf wa arid anil jahilin. Tha tregou i mëshirshëm, udhëro veprat mira dhe shmangu atyre që janë të paditshëm. E ky tha është i paditshëm, është xhail, është ignorant, mos u merr me ta. Se po mos kishte qenë kjo fjalë, Omeri ndoshta kishte për me kokën. Mirë, po në këtë rast, shoku i mirë, këshilltari i mirë, e mëson për mirë. E në këtë rast do thot, kur i tha kështu ndal, Ibn Abbasi po ashtu thot, që Omeri u merrte me vete dhe u fuste në dhomë ku kanë qenë luftarët e Bedrit. Luftarët e Bedrit kanë pas pozitë veçantë, kanë pas peshë veçantë. Shkaku i atyre argumenteve që kanë ardhur për ta. Kur e fuste mrenda Ibn Abbasin, disa thonin që pse po e fut këtë djalosh tri. Mosh ka qenë tha si fëmijët e tonë. Çfarë peshë ki ka? Pse dini normalisht që është familjes pejgamberit Allahut. Po sidoqoftë, Omeri për m'ia bë me dije që nuk e ka gabim, po e ka drejt çfarë bëri? Ja bëri një test, një provë. Edhe i thiri, u mbledhen e thiri Ibn Abbasin dhe tha: "Çfarë thoni për ajetin idha ja'a nasrullahi wal fath?" Tha kur vjen ndihma e Allahut dhe çlirimi. Disa thanë që Allah na urdhëroi që ne ta falenderojmë Allahun dhe të kërkojmë falje nëse kur Allah neve na jep fitore edhe na jep çlirim. E disa thotë që heshtën dhe i tha Omeri, i tha Ibn Abbasit, o Ibn Abbas, tha komentoma ajetin. Ibn Abbasi tha qëllimi është për exhelin e pejgamberit të Allahut azhajal. Do thotë që kur të vijë ndihma e Allahut dhe kur të vijë çlirimi që Allah do ta japë ty, o Muhammed, madhëroj me falënderim Zotin tan edhe i kërko falje, sepse Allah me të vërtet është pendues i madh dhe Allah i pranon pendimet e robërve të vet. Thot Omeri, thot ashtu si thua ti, edhe unë kështu e di. Do thot që ky ajet e ka paralemru e xhelin e pejgamberit Allahu xhel. Do thot Ibn Abbasi e diti, Ibn Omeri dashni për m'ia me di atyre që ky djalosh edhe pse është shumë i ri, mirë po do thot vlera e tij është shumë e madhe. Shoku i mirë nxit për veprat mira dhe vepra bamirësie dhe mirësie.
Ai ta kujton respektimin e prindërve, ta kujton respektimin e farefisit, ta kujton bamirësinë ndaj fukarave edhe të ngradhve edhe të mirëve. Dhe po ashtu mbjell tek ti virtytet larta dhe cilësitë mira. Ai ta mëson virtytshmërinë dhe ta mëson guximin edhe trimërinë dhe ta mëson fjalën e hakut dhe të vërtetës që thuhet pavarësisht asaj situatës dhe gjendjes ku gjendesh. Shoku i mirë jot, ai për ty lutet kur ti mungon dhe t'ullzon kur ti me teje prezent. Ai të këshillon kur ti kërkon prej tij këshill, madje edhe nëse nuk kërkon këshill, ai ty të këshillon. Dhe po ashtu ai për ty lutet pasi që ti jetë ndron edhe për ty falje kërkon. Zekeria përfitoi nga Meriemja dhe Meriemja përfitoi nga Zekeria. Disa dietar thonë që Meriemi e ka pas Zekerian burteze, disa thonë që e ka pasën burmotres. Sidoqoftë, nuk ka shumë rëndësia është që Zekeria është për kujdes për Meriemja ka ndet Mesjidil Aksa, edhe i ka bë ibadet Allahut Azza wa Jall në faltore. Kur shkonte Zekeria tek Meriemja gjente pemë dhe perime që nuk ishin të asaj sezoni, sikur se tash dimrit me gjet do thot pemë që nuk janë do thot sezonës dimrit. Normalisht tash është më lehtë për arsye se tash është bë do thot çështja që ka çdo kohë, ka pemë po në periudhë s'ka pas, normalisht nuk ka pas transport. Tash është shumë lehtë, me aeroplan mundem me ta pru prej vendeve nxehta një send i cili nuk është tash. E në atë periudhë kur është mirë, po kur e shef Zekeria, çuditët edhe i thot. Prej ku kjo pemë? As nuk e ka sjell askush, i thot të do thot prej Zotit tim. Kjo ka qenë stimulim për Zekerien që t'i lutet Allahut që Allahu t'i japë fëmijë. Ne e dimë gjithë rastin e Zekerisë. Plak, gruaja e sterile Allahu ja jep kon Jahjen. Pleqnin e tij. Edhe e mërton me emrin e tij në Kur'an. Me fëmijë që do thot një fëmijë, përgëzojmë i cili emrin e ka do thot Jahja. E do thot që Allahu Zotëll e përgëzon me fëmijën e tij që do t'i vijë atij, do të shkaku i luqeve sinqerta që ja bëri Zekeria, Allahu Azza wa Jall. Shoku i mirë, ai të pengon, ose më themi do thot ti ndal tash e themet. Dhe hyrjen, ose zhytjen, ose cenimin e muslimanëve nder. Do thot shoku i mirë, kur ashim pyetje thashë thënjet, ai nuk merret me to. Ai ja do vetës të mirën, ja do shokut vet. Shoku i mirë nuk të fut që ti t'ja cenosh vllaut edhe motrës muslimane nderin e ti dhe të saj. Sepse ai e di se çështja e nderit është shumë e rëndësishme. Ai pasi që vet nuk e do, edhe nuk do që dikush të fole për ta, atëherë e mëson shokun e vet që çeti ti. Dhe e pengon qetrin që të fole ashtu. Shoku i mirë mërzitet kur shoku largohet edhe pyet për të dhe interesohet për gjendjen e tij. Shoku i mirë mërzitet për shokun e mirë, apo ku largohet ai. Edhe kërkon prej tij që takohet sa më shpejt, që të vijë sa më shpejt. Dhe shpreson takimin me të, edhe lutet për të dhe interesohet për çështjen e tij. Kur pejgamberi Allahut Azza wa Jall e mori si mimber, i ndërtuan si mimber. Mimber do thotë që është do thotë pamjen e mimberit që njihet, sepse pejgamberi Allahut maharat ditën e xhumë ulesh edhe me një trung i cili ka qenë trung palme. Kur ja ndërtuan i tha një gruje prej ansarve, i tha ja Rasulullah, ta baj thot diçka që të ulesh, do të për mimberin si djalin e kam zrugtar, i tha po. I aprunën atë, pasi që u ul xhumën e ardhshme pejgamberi Allahut, trungu filloi që të qaje. E qarja e trungut pse ka qenë? Qarja e trungut ka qenë shkaku që prej tij është largu një person i cili ka qenë i mirë. Ka qenë një person do thot i hajrit edhe ka përmend Allahun për pejgamberin Allahut. E atë shumë do thot trungu filloi që të qaje, pejgamberi Allahut e la dhe shkoi do thot e përqafoi atë, sikurse do thot afrohet njeriu dhe e mëshiron e përqafon do fëmin. E kështu do thot deri sa heshti. Edhe thot pejgamberi Allahut qau shkaku do thot i dhikrit që e dëgjonte. Qau shkaku i dhikrit që e dëgjonte. E do thot që shoku për shokun e mirë, do thot ai pyet për ta, interesohet për ta, mërzitet për ta. Prandaj ata që shkojnë prej kësaj dunjoje, ose ata janë trajtuar ose njerëzit trajtohen prej tyre. Një grup i njerëzve janë ratuar nga dhimbjet, nga vështirësitë e dunjos, kurse një grup tjetër që shkojnë njerëzit që janë ratuar prej tyre.
kafshët janë ratu, toka është ratu për tyre. E lumë për ata që shkojnë dhe janë ratu nga çështjet e dunjos dhe kanë fituar mëshirën e Allahut, dhe mirë për ata që dalin dhe njerëzit lutën kundër tyre dhe thonë elhamdulillah që ky shkoi dhe ne uratuat çdo gjë në tokë. Shoku i mirë i ndihmon shokut të mirë që ta përmendë Allahun dhe t'ia mundsojë ose t'jetë krau i tij për ibadetin e Allahut azza wa jall. Musa alayhis salam kërkoi prej Zotit të tij që Allahu t'ia mundsojë që t'jetë Haruni bashkë me të, vllau i tij. Dhe thot waj'al li wazira min ahli, o Zot, mundsoma që ta kem një ndihmës nga familja ime, Harun akhi, vllaun tim Harunin. Ushdud bihi azri, o Zot, thot forcoje me te, do thot ose marrit fuqinë nëpërmjet tij, washriku fi emri, dhe o Zot bëma ortak në punën time, kej nusebbihake kathira, o Zot, me qëllim që ne të thurim lavde për ty, wa nadhkurake kathira, dhe o Zot të përmendim shumë ty, inneke kunte bina basira, sepse ti do të jesh gjithnjë mbikëqyrësi ynë. Shoku i mirë ta mundson për me pa veprën tënde të mirë, se është shumë e vogël që e bën. Shoku i keq ne e përmendëm. Shoku i keq ta bën gjunohun të vogël. Sepse ti kur rri me persona që janë mëkatar të mëdhenj, për ty çështja e cigares kur folet është shumë e vogël. Sepse normalisht kur është pyetje do kufri, kur është pyetje shirku, kur janë pyetje do thotë mëkate shumë të mëdha. Çështja e cigares është çështje e lehtë, as nuk as të diskutohet. E do thotë që edhe në këtë rast shoku i mirë çka të bën? Kur ti e jep 10 denar, ai shoku i jep 20 denar. Ai të nxit që ti do thotë shkosh edhe qapi sikur se ai apo ose do thotë atë të mirën tënde që e bën ti duket shumë e vogël. E kjo të nxit stimulon që ti për me punu më shumë. Omeri me Abu Bekrin garonin njëri me tjetrin për punë të hajrit, punë të mira, jo për çështje dunjos. E Omeri thot një prej ditëve thot na urdhëroi pejgamberi Allahut që qapim sadaka, ka pas nevojë për sadaka. Thot do më çolloj pasuri, edhe shkova tek pejgamberi Allahut dhe ja dhash gjysmën e pasurisë. Më tha pejgamberi Allahut, çka lave për familjen? Tha e lash gjysmën. Erdhi Abu Bekri dhe i tha, i dha pasurinë. Tha çka lave Abu Bekr? Tha nuk lash kurrë. Familjes time tha i lash do thot Allahun edhe pejgamberin e tij. E Omeri tha prej asaj dite thash që më nuk do të garoj me Abu Bekrin. S'ka mundsi. Çdo herë unë kur kam qenë i pari, ai do thotë më ka dalë përpara. Do çdo herë kur kam tentuar që të jem i pari, e Abu Bekri çdo herë më ka te kalu dhe pasurinë e tij, pasuri. Veprat gjitha kanë qenë më të shumta se sa unë. E shoku i mirë ta mundson ta shohë se atë që ti e bën shumë pak, edhe stimulon që ti për të punuar më shumë. Shoku i mirë i hajrit, ai ta mundson që ti të njoftohesh me njerëz të mirë, edhe që të rrish që të bosh bashkë me ta. Enesi thot që pas vdekjes pejgamberit Allahut azza wa jall, Abu Bekri i tha Omerit, tha eja, po shkojmë te Ummu Ejmen ta vizitojmë sepse pejgamberi Allahut e vizitonte atë. Edhe kur shkuam tek ajo, pasi që ndetëm ajo filloi që çaj dhe i tham oj Ummu Ejmen mos çaj, se pejgamberi Allahut ka shku tek Zoti i tij, ka shku me një vend më të mirë. E i tha Ummu Ejmen, tha nuk po çaj, tha që pejgamberi Allahut ka shku tek Zoti i tij, po çaj. Shkaku që më nuk do të vije shpalla dhe Xhibrili nuk do të na vizitoje më. Kjo ka qenë shkaku dhe pastaj filluan që çajnë edhe ata dy. Shoku i mirë, ai jep shpresë dhe ti qartëson shpërblimet e Allahut azza wa jall. Do thotë që shoku i mirë jep shpresë, jep optimizëm, nuk jep pesimizëm. Edhe ti përmend ti kujton shpërblimet e Allahut azza wa jall. Kur Aisha ishte në pragun e vdekjes saj, shkoi Ibn Abbasi që ta vizitoje atë. Kur shkoi Ibn Abbasi ta vizitoje atë, normalisht në momentin e fundit, normalisht që njeriu ka frikë dhe kështu duhet që të jetë besimtari. Të jetojë mes frikës dhe me shpresës, do thotë në fund, friksohet për gjunat dhe shpreson ato vepra të mira që i ka bërë dhe shpreson rahmetin e Allahut azza wa jall. E Aisha kishte frikë. Para mendoj ti tash Aisha që i thot Ibn Abbasi, thot oj nona e besimtarve, thot ti thot që në hajrë dhe mirësi, tha inshallah ti e gruaja e pejgamberit Allahut. Tha pejgamberi Allahut nuk ka martu, tha beqaresh përveç teje, dhe po ashtu Allahu për ty ka zbrit ajete, e kështu normalisht që të ngjall shpresa. Edhe qep kuraj dhe qep vullnet. E paramendoj ti tash me shku momentin e fundit vdekjes mi thon ej, ti ke me shku në xhenem. Ti ke mo xhek. Shka i ban atina, ti e kput, majmo ju ke shpresa. Ti nuk e di e para. Çështja e dytë, nëse ka qenë gjunaçar, jepi kuraj që të pendohet, që shkoj tek Allahu ose me pendim, e jo ti më humb çdo shpresë. Po ti jepi përkundrazi, bëu do thot ai i cili jep shpresa, edhe jep do thot optimizëm. Shoku i mirë dhe ndeja me shokun të mirë gjithmonë bën që ti të garosh për hajër dhe mirësi. Edhe për këtë folëm,
nuk e përsëriti prap. Shokët e mirë nxisin që ti të rrish me ta, e ndeja me ta ku mund që qetë. Kur rrin njerëzit e mirë, mas shumë ti. Kur rrin njerëzit e mirë? Në xhami. Do njëri mund të më thonë, po, ta ndita me në xhami, jo. Kur kush nuk thotë që me në xhami ta ndita, askush. Se na ketë kemi familje, ketë kemi punët e tona, profesionet e tona, angazhimet e tona. Qëllimi është 5 kohë të xhami, 5 kohë e namazit me në xhami, apo e shokët e mirë i gjen xhami. Shokët e kishin i gjen për drogën, për alkool, bigjos, komar, cigare, drogë, në ato vende i gjen. E ata që rrinë do thonë në për xhamia normalisht, që janë shumë më të mirë se sa ata jashtë, që nuk vinë xhami fare, nuk falen. Edhe kjo nuk është për shak i natin do kujto sepse unë për them, po kjo është për shak se Allah Zogjel kështu thot. Dhe kjo është realitet. A ka mundësi me qenë një i keq në xhami? Ka mundësi me këtë. Mirë pa i pretet dallohet që a e fal namazin, ti nuk e askon. Ti mundesh me qenë me zemër mirë, me bëve prat mirë, aman, seje nëse nuk i bes, do t'i tanë është problem. A i pretet dallon, edhe ajo që e dallon është balli ti që i bin seje Allah të Zogjel. E do thot që ata që rrin ti duhet që të kujdesesh që shkosh tek ta. Ata e vizitojnë njëri tjetrin për Allahun. Dhe ata rrinë me fukara dhe të ngrati dhe të mjerin dhe të mjerë dhe çdo gjë që e bëjnë nga këto vepra ju mbjell tek ta thjesht modesti edhe për ulje për Allahut të Zogjel. Prandaj përkujdesu që të rish me ta. Përkujdesu që të rish me afëzllart dhe të rish me ata që e lexojnë librin e Allahut sepse ata janë miqtë e Allahut në tokë. Dhe ata janë të veçuarit e tij. Pejgamberi Allahut thotë që Allah Zogjel ka miq nga njerëzit. E i thënë ja Rasulullah, kush janë ata? Tha, ata janë hafëzët, barqet e Kur'anit, dhe ata, do thot, ata janë miqtë Allahut, dhe ata janë të veçuarit e tij. Po ashtu, pejgamberi Allahut thot, wa ma ijtama qawmun fi baytin min buyutillah. Thot nuk ka vend ku përmendet Allahu janë të bu një popull me një shtëpi të Allahut, ashtu qëllimi është për xhami, jetlunë kitab Allah, e lexojnë librin e Allahut, wa yatadarasunehu, edhe mësojnë në mes vete illa nazalat alehim sakine, përveç se mbi ta do të bie rehatia, qetësia, wa ghashiyatuhumur rahma, dhe do t'i përfshijë ata mëshira, wa hafatuhumul malaike, do t'i rrethojnë melekt, wa dhakarahumullahu fi man inda, dhe Allah do t'i përmende tek banorët ose tek ata që gjenden tek Allahu, qëllimi është për tek melekt. E do thotë që ti kur rri në ato vende i përfiton gjitha këto përfitime. Po është ndeja me njerëzit e mirë dhe me xhliset e hajrit dhe të mira, sidomos ku përmendet suneti pejgamberit Allahut. Në ato vende do thotë Allahu atyre personave do t'ja ndryshojë ftyrën, thotë pejgamberi Allahu xhel. Thotë e ndryshoft Allahu ftyrën e atij i cili e ka dëgjuar thotë fjalën time, hadithin tim. Dhe e ka mësuar atë dhe pastaj e përcjell atë si e ka mësuar te unë. Allah janë ndryshov, kjo është luçje për pejgamberit Allahut për atë që e dëgjon një hadith pejgamberit Allahut. E mëson, e kupton edhe e përcjell ashtu siç e ka dëgjuar hadithin e pejgamberit Allahut azza xhel. Kjo është luçje për pejgamberit Allahut. E këto hadithe nuk mësohen në përvende ku ka zinë, edhe ku ka prostitucion, ku ka alkool, ku ka bigjos. Këto mësohen në vende ku përmendet Allah azza xhel. Shoku i mirë dhe mezhliset e hajrit janë ato mezhlise, do thotë mezhlise me ose ndeja me njerëzit smut, me qëllim për m'ju ndihmu atyre dhe për m'ju lehtësu atyre dhëmbje dhe vështirësi që i përjetojnë ata. Edhe këto janë mezhliset xhalit dhe bereqetit. Thotë pejgamberi Allahut që Allah Zogjel ka për me thonë ditën e kiametit. O biri Ademit, thotë unë usmura ti nuk unë vizitove. I biri Ademit ka për me thonë o Zot, po si të vizitoj unë e ty kur ti e Zot i tokës edhe i qive. E i thotë ti a nuk e dite që filan robi im usmu e ti nuk shkoj me vizitu. Nëse shkojshe ti me vizitu, atë kishe për me mgjet tek aj. Tha u biri Ademit, tha unë e kërkova ushim prej te, tha ti nuk u mushqeve. E i thot i biri Ademit, o Zot, si ka mundësi që unë t'jap ushim kur ti e Zot i tokës dhe i qive, Zot i botave. I thot Allah Zogjel, i thot po tja nuk e dite që filoni ka pas nevojë për ushim, e ti nuk ke shku dhe nuk i ki dhon ushim, a nuk kërkoj prej te, ti nuk i dhave. Tha, nëse kishe për mi dhonë ati ushim, kishe për me mgjet tek aj. Thot, o biri Ademit. Thot, unë e kërkova, thot, prej te të mjapish për me pi, tha ti nuk më dhave për me pi. O Zot, si t'japune për me pi, kur ti e Zot i tokës edhe i qive, e i thot, Allah i thot, a i cili kërkoj, thot, robim kërkoj prej teje, uj, ti nuk i dhave. Tha, po i kishe dhonë, tha, kishe për me mgjet tek aj. E do thot, që Allah që do thotë që njeriu duhet ta kuptojë që ndeja me njerëzit të tillë, ndeja me njerëzit fukara,
të mjerët në gradë, është më e hajrit për zemrën se ndeja me pasanik edhe me zingina. Kjo nuk do thotë që ndeja me ta që në ka dëmshme jo. Se ka mundësi me qenë ti vetë, ka mundësi me qenë familjar, mirë, po këto është një qëtër qëllim, qëtër synim. Qëllimi është që njëri mos rrihet shumë me pushtetar. Mos rrihet me njerëzit që janë në për pozita dhe poshtete dhe pasuri, sepse ai ka për me harru atë i cili gjendet poshti. Kurse kur rri me atë i cili është poshtia, nuk ka për me pas as luks, as interes, as një dobi përveç një dobi të madhe që e ka në zemrën e tij, ndeja me te jep kënaqësi, ja rikujton dhuntit dhe begatit e Allahut që Allah e ka dhënë atij. Kur është në pyetje çështje të dunjos, gjithmonë shikoj atë i cili është poshtë teje. Kur është në pyetje çështje ahiretit, gjithmonë shikoj atë i cili është lart teje. Nëse i mëson këto dy rregulla me lejen e Allahut, do të jetosh. Shoku i mirë ose shoqëria e mirë, prej dobis ndejes me shokët e mirë është që të largojnë ose të pengojnë nga gjunat dhe nga mëkatet. Ebu Mesud El Bedri thot që kam qenë duke e ra atë shërptorin tim me shkop. Thot e dëgjoha një zej cili më erdhi prej mas dhe më tha, dije o Ebu Mesud, o baba i Mesudit. Tha nuk e kuptova zëri kujt është prej zemlimit që e kisha të madh. Edhe ai tha mu afru dhe më tha, prap, tha kur u afru e pa që ishte zëri i pejgamberit Allahut azza wa jall. Edhe më tha, dije o Ebu Mesud, dije o Ebu Mesud. Tha kur e dëgjova, kur e pa që pejgamberi Allahut, tha e hedha ta shkopin, tha më njëherë, më tha dije o Ebu Mesud. Tha që Allahu tha ka fuqi, ka më shumë se ti fuqi që të shkatërrojë ty, do thot sikur se ti po e bën këtë. Qëllimi është do thot që Allah azza wa jall sheh dhe Allahu do thot shkatërron. Dhe Allah është më i fuqishëm se sa ti që je ndaj këtij fëmijës. Edhe kur i tha kështu e hedha, tha më njëherë shkopin, fillimisht do thot e hedhi, tha ja Rasulullah, nuk kam për me rre mos sklav, do thot ose shërptor, asnjëherë kur me transmetim, thot nëse ti nuk kishe për me bën këtë zgjarmi i xhenimit, kishte për me prek ose kishte për me gjik. Shejtani friksohet prej mezhliseve njerëzve të hajrit edhe largohet edhe hik prej aty. Normalisht që shejtani i shfrytëzon ato mezhliset e sherrit, edhe i nxit ato, i kall ato. Kurse kur e shet që mezhlisi është i hajrit edhe ka njerëz të hajrit, ai s'ka punë shumë aty, sepse e di që aty nuk ka dorë edhe nuk ka fuqi. Mezhlisi njerëzve të mirë, kush rri me ta vetëm se nderohet edhe respektohet. Pejgamberi Allahut azza wa jall ka qenë pejgamberi më i mirë, prandaj edhe shokët që kanë qenë me ta kanë qenë shokët më të mirë. Ebu Derda kur erdhi Ilqama tek Ebu Derda, i tha për kur erdhi në fakt Ilqama, erdhi do të thot në Sham, i fali 2 rekate. Pasi që i fali 2 rekate, i bëri dua tek Allah, tha o Zot, më mëson ata kem një shok të mirë. Një shok të mirë, do thot kjo është një mësim ku të shkosh dikun, është mirë, me një vend që nuk i njeh, lut Allah që ta mundsoj që ta kesh një shok të hajrit të mirë. Thotë lut Allahun edhe shkoa, pastaj hyra do thot në xhami, ta kur u ula, tha i pa e pashta një plak do thot i cili erdhi ul afër me, pranë me. Edhe kur e pashi pyeta kush është, më than Ebu Derda. Tha kur më than Ebu Derda, gëzova shumë, tha Allah më pranoi lutin. Tha i shkova i thashë e luta Allahun që Allah të më mundsoj një shok, më mundsoj. E i tha pe ku po vjen, tha po i prej Kufës, prej Irakut. E tha po ju a nuk e keni, tha që Abdullah ibn Mesudin, tha nuk e keni, tha atë person që Allah do thot e ruajti nga shejtani, do thot qëllimi ishte për Ammar ibn Yasirin, dhe nuk e keni atë person i cili është personi i cili i ruan fshehësitë e pejgamberit Allahut, dhe nuk i ka ditë askush fshehësitë e pejgamberit Allahut, përveç atij, tha nuk e keni do për Hudhaifin, do këto 3 persona kanë qenë me vlerë, këto 3 persona e kanë ndriçuar Kufën. Do thot ku prezenca e tyre e ndriçon edhe e fisnikron një vend, mos prezenca e tyre atë vendin e shëmton. Do thot që vendet njihen sipas njerëzve që banojnë dhe rrin atje. E nëse një njeri gjendet i mirë, edhe ata banorët fisnikron, nderon shkaku i tij dhe mirësisë atij. Ai i cili është nis për mezhliset hajrit, edhe mezhliset për mësimit, Allah do të niset drejt tij. Erdhën 3 veta, pejgamberi Allahut ishte duke ndet në xhami njerëz me ta, erdhën 3 veta, 2 u ulën që të rik. Njëri ul, e panë që ka njerëzi, e gjeti një zbrastir, u ul aty. Qetëri ul pas, kurse njëri iku. Pejgamberi Allahut azza wa jall tha. Tha atë që tregoi tha për 3 veta. Tha ai i cili njëri prej tyre kërkoi tha strehim tek Allahu, tha Allahu e strehoi atë. Kurse qetëri i cili u turprua, tha Allahu u turprua prej tij.
Kurse ai i cili e ktheu shpindën edhe iku, tha Allahu ja ktheu shpindën atij. E do thotë që ata që nisen për mezhlise tilla, dije që ata në drejtim duhur, drejtim të hajrit. Ata që e kthejnë shpindën mezhliseve tilla, edhe japin përparësi dëfrimeve dhe dëshirave, ata do thotë dije se çështja e tyre nuk është e hajrit dhe nuk është e mirë. Po ashtu shoku i mirë, pasi që ndron një shoku i tij, pas vdekjes së tij, do thotë ai ban dua dhe lutje për të. Plus asaj, ai kërkon që ta vorrosin në vendet hajrit ku ka vendet mira, se kur vorroset në varreza. Mirë po varrezat ka mundësi me qenë me mëkatar, me gjunaqar. E mos flasmi sikur se varrezat e tona që janë sot, që në te futen njerëzit që pikpyetja është imani i tyre. E ti paramendo ti tash që varros të mirë familjarin tan, ose ti vetë kanë qenë të hajrit të mirë, të devotshëm. Shpresojmë për ata rahmet, shpresojmë për ata do thotë xhenetin e Allahut. E tash e fut afër një personi që njihet që ka qenë mëkatari më i madh. Dëshkimi i Allahut i vije tek ai. Ndoshta ai do thotë në vazhdimsi e dëgjon dëshkimin e tij. E do thotë që të parton Musa alayhis salam kur ka kërku vdekjen e tij, ka kërku nga prej Allahut që të vdese afër, se s'ka pas mundësi që të hyjë në Beitul Maqdes, për shakëdin e rastit që ka ndodhur në Izrael, mirë po dëshira e madhe e tij ka qenë që të vdesë në Palestinë. Edhe në fund ku vdes do të në kufi afër Palestinës. E do thotë që ja ka mundsuar Allahu që të vdesë në atë vend. Omeri shkoi te Aisha, kërkoi leje, a ka mundësi që të varrosna pranë pejgamberit Allahut dhe Abu Bekrit. Edhe ashtu ndodhi, u varros. Sot e madit, prej asaj dite, deri sot, krejt që shkojnë musliman, Medine, shkojnë i japin do thotë selam pejgamberit Allahut, poshtë Abu Bekrit edhe Omerit. E shfrytëzoi rastin, vend i mirë, e do thotë me një vend ku çdo njeri kishte pas qef dëshirë me ndrit aty ose me varros aty. E do thotë që ata që janë do thotë tillë, ata kërkojnë që të varrosen afër njerëzve të mirë, edhe do thotë që janë pranë tyre, afër tyre. Kjo ishte do thotë shkurtimisht përse përket do thotë shokut mirë, edhe do shoqërimit me njerëz të mirë dhe dobive për tyre, dhe me këtë e përfundoj do thotë edhe këtë pjesë të ligjërasës që folë kjo pjesa e tretë për shokun e mirë dhe shokun e keq. Shpresoj që kishim pas përfituar për këtyre fjalëve dhe shpresoj që këto të kishin qenë fjalë që do të lënë gjurmë do thotë më vonë në për veprat e tona, ta kuptojmë realitetin e shokut mirë, realitetin e shokut keq, sepse kjo është në dobi ton, për fen ton dhe për dunjon ton. Elus Allahun azza wajel që Allahu të na bëjë prej atyre shokëve të mirë dhe mos na bëjë prej shokëve të këqij. Elus Allahun që Allahu të na mundsojë shokë të mirë dhe të na largojë nga ata shokë të këqij. Dhe elus Allahun që Allahu të na largojë nga jetat e tona ata shokë të cilët janë të sherrit, janë dëmshëm për jetën tonë, për fen tonë, për dunjan tonë, për familjarët e tonë, dhe elus Allahun që të na afroje shokë të mirë të hajrit që janë për neve, për familjarët e tonë, për fen tonë, për jetën tonë, dhe elus Allahun që çdo musliman dhe muslimane Allahu të i udhëzon dhe Allahu të i mëshiron të gjatë të vdekurve. Kulu qouli hadha wastaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.